Ambasadori Martin Berisha është mbrojtur nga pushtetarët aktual. Madje edhe nga kryeministri, edhe nga presidentja. Pse ky ambasador është mbrojtur me kaq konsekvencë dhe kaq gjatë? Për ne vazhdon të jetë kjo enigmatike. Si ka mundësi që presidentja, edhe pse ka premtuar në një konferencë për shtyp, se do kërkoj llogari nga ambasadori Berishaj, se ka aftuar atë që të përgjigjet me shkrim, e ka aftuar atë që të vi në Prishtinë dhe të tregoj rastin gjëre gjatë. Kjo nuk ka ndodhur. Pse? Pse dyshja kryeministri dhe presidentja me kaq zel janë munduar me çdo kusht ta eklipsojnë këtë ngjarje për ndryshe tipike korruptive? Pse presidentja ka deklaruar se unë i besoj ambasadorit Berishaj, ndërkaq kryeministri aktual e ka quajtur atë malësor trim? Të dy këto qëndrime, edhe të kryeministrit, edhe të presidentes, ishin ndërhyrje e pastër në sistemin e drejtësisë. Ne duam të besojmë shumë, të kërkojmë me ngulm, që të jepen përgjigje të faktuara mbi atë se ku mbetën 600.000 euro të këtij personi i cili ka qenë antar i vetëvendosjes dhe punëtor i kësaj partie në Sloveni dhe gjithandej Evropës. Ne veçanti të kurtit si politikan, kemi të drejt të dyshojmë se do të ketë interferim të pushtetit. Kemi të drejt të dyshojmë se do të ketë interferim të pushtetit populist në institucionet e pavarura si që është Prokuroria e Shtetit. Kërkojmë nga pushteti të mbaj duart larg nga hetimet, sidomos tash kur kemi parasysh zelin populist që është treguar në mbrojtjen e ambasadorit Berishaj nga kryeministri dhe nga presidenti.